Gjykata e apelit ka zbardhur vendimin për ndryshimin e masës së arrestit ndaj ish-guvernatorit Ardian Fullani, nga arrest me burg në arrest shtëpie. Sipas vendimit që mban numër 1092 i datës 15 shtator 2014, Gjykata e apelit Tiranë përbëhej nga Alaudin Male kryesues dhe dy gjyqtarët Agim Bendo dhe Shkëlqim Miri Antar, pohojnë se ish-guvernatori nuk paraqet rrezik për të shmangur e fshehur hetimin. Sipas apelit, ndryshimi i masës së sigurisë është bërë pasi ish-guvernatori nuk paraqet rrezikshmëri shoqërore. Duke i referuar vendimit të dhënë nga shkalla e parë, Gjykata e apelit thotë se arrestimi me burg është masë ekstreme. Sipas Gjykatës së apelit, masa e sigurisë në shkallën e parë është dhënë në mungesë të personit në hetim dhe të avokatit e tij, duke mos dëgjuar kështu personin e interesuar. Gjykata çmon se kjo e drejtë nuk është ushtruar në mënyrë efektive nga ana e personit në hetim, për shkak të mos prezencës së tij në seancën e caktimit të masës së sigurisë, arrest me burg. Marrë ndaj ti pasi kjo seancë është zhvilluar pa u dëgjuar personi interesuar, pa i dhënë atij mundësi të komentojë materialet e paraqitura nga prokuroria dhe pa u shqyrtuar argumentet e personit lidhur me lirimin e tij, çka është e papajtueshme me garancitë e parashikuara nga neni 5, paragrafi 3 i Konventës Europiane për të drejtat e njeriut, thuhet në vendimin e apelit. Në kërkesën e drejtuar apelit, avokati Max Haxhia kërkon ndryshimin e vendimit të shkallës së parë duke cilësuar atë të padrejtë dhe të shpejtuar. Vendimin e gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë e konsiderojmë të padrejtë, të shpejtuar dhe të pabazuar në kërkesat ligjore procedurale. Masa sigurimit personal arrest në burg e vendosur nga gjykata nuk është në përputhje me kërkesat e ligjit procedural. Argumentet e paraqitura nga organi akuzës, të cilët ishin baza ku ato mbështeten kërkimin e tyre për caktimin e masës së sigurisë personale, atë të arrestit me burg në mungesë ndaj të arrestuarit Ardian Fullani, të cilët i shërbyen edhe gjykatës në marrjen e vendimit, nuk mjaftojnë për t'u bazuar në caktimin e masës së arrestit në burg, thuhet në kërkesën që Fullani dhe avokati i tij Max Haxhia i drejtohen apelit.